Ali Paş Tepelerine yolu kapandı. Ramadan'ı si po hymi na vështirë. Si po hymi, na vesh po din. Ka po muj po e po, si po thënë, ti pesi fasi shejtoni po thënë. Do dalim jam ne, jo ti kli. Ferati ki milion na, pra unë nuk vë, ka ka se ku dorën.